Çifti simpatik. I serialeve turke, Borak dhe Farie, janë dërë çiftet më të njohura të showbizit turk. Ata u martuan me një ceremoni të mrekullueshme. Vitin e kaluar, janë bërë prender për herë të parë të një djali, të cilin kanë pagëzuar Karan. Përsa i përket aktrimit, për të gjithë që presin të shohin bashk, Borak, Ozhivit dhe Farie Evcen, nuk ka lajme të mira. Subscribe kanalin tim që cilët rjat e fundit nga showbiz e vendohen. Si që është mësuar së fundi, nga media turke, Fahrije Evcen ka vendosur që të mos përfshihet në asnjë projekt. Me gjithë propozimet e disa producentëve mjaft të njohur në Turqi, Fahrije ka refuzuar rolet që janë propozuar kohët e fundit, dhe kjo gjë, me sa duket, nuk u ka pëlqyer as pak fansave që gjithmonë i kërkojnë aktorës të kthehet në ekran. Shkak, sipas mediave turke, i këtyre refuzimeve është edhe pandemia e COVID-19, që ka pushtuar të gjithë botën. Por njëkohësisht, aktorja ka thënë se këtë tërheqje po e bën edhe për shkak të djalit të saj, i cili është ende i vogël dhe ka nevojë për kujdesin dhe vëmendjen e saj. Por ndryshe, si Borak, ashtu edhe Fahrije janë shumë të suksesshëm në profesionet që ushtrojnë.